Kemi hyrë në drejturin për siguri dhe kundër zbulim që të zbulojmë se kush ka përgjuar, a ka përgjuar DSK-ja apo agjensionet e huaja. Momentalisht punojmë në atë të zbulojmë se kush ka përgjuar, a ka përgjuar DSK-ja apo agjensionet e huaja. Këtu është i pranishëm edhe Qafkovi, edhe pse nuk e dim se në çfarë baze. Bashkëpunimi shkon në rënd, mirë po unë me ekipin tim hetues do të qëndrojmë këtu derisa të kryejmë punën tonë.